Ata janë tre, nuk kanë emra. Janë tre karaktere të ndryshëm që nuk i lidh asgjë bashk, veç jeta në komunizëm. Jetojnë me të njëjtat kufizime apo vështirësi, por i përjetojnë ato ndryshe. Janë personazhet kryesor të dramës që ndërthur tragjikomedin me realitetin që vet autori Naum Shundi ka jetuar në Shqipërinë komuniste. E shikoj atë periudhë si një absurd të madh. Është një çmenduri totale. Është një antivlerë e madhe. Mungesa e lirisë që është kryesore për qenien njerëzore i ka detyruar njerëzit të bëjnë marrëzira të mëdha, i ka gjymtuar psikologjikisht. Dhe këtë unë jam përpjekur ta përcjell me këtë lloj fryme. Misto është titulli veprës që ngjit Bujara Sirion, Elidon Finon dhe Adelina Muçën në skenën e teatrit kombëtar, nisur nga mbrëmja e së premtes. Lajmi se Misto ka vdekur është piknisja e dramës njerëzore të personazheve që na kujton vdekjen e diktatorit Hoxha, kur gëzoi fshehurazi dhe qahej publikisht. Shkelja e lirisë dhe personalitetit njeriut është në thelb të të gjithë mënyrës së jetesë dhe të gjithë sistemeve. Ai Misto nuk ka hikur, nuk ka vdekur. Të mos dunojmë dhe mos trysnojmë individin njeriu në çfarëdo lloj momenti, në çfarëdo lloj kohe. Koncepti regjizorial ndërthur bashkë me lojën aktoriale, edhe koreografinë dhe muzikën. Kjo është një vepër tipike shqiptare dhe ka të gjithë elementet e saj shqiptare. Kjo vepër u vlerësua si një nga dramat më të mira në rrjetet e leximit të dramës shqipe, dy vite më parë. Misto ngjitet në teatrin kombëtar në data 13, 14 dhe 15 tetor.